Сім'я, школа, сюзерен, гімна, кляса, фармасі. Kosovës, General Rasim Kiçina, të ndëruar dhe shumë të respektuara familje të shajta të kombit, ton, familje të dëshmorve, drejtorit DKA-s, ju veteran dhe invalid të UQK-s, ju të burgosër politik, nxënës, arsimtar, prindër dhe ju të praneshëm. Mirë se erdhët në këtë fest, në dita shkollës sonë, që me nderë dhe me krenari e mban emrin e heroit Kosovës, General Kolonel Rasim Kiçina. Rruga e shkollës sonë deri formimi plot ka qenë gjatë dhe vështirë. Kjo shkollë filloi punën me 18 mars 1927 me bartin e nxënësve nga shkolla Rilindja Dobroshevsit. Ky mësim zhvilloi në shtëpi private në periferi të Drenosit. Rëndësia kësaj shkolle ishte tepër e veçantë dhe e madhe, si historike, kulturore dhe politike, për atë kohë dhe për të ardhmën e Drenicës. Një vit më vonë, me 1928, ndërtohet një objekt shkollor në vetë kontributin e fshatarëve, që plëtson të kushte më të mëla se shkolla më pashme. Me vonë, me 1929 ndërtohet objekti shkollor, ku kishte dy mësojtore dhe objekte tjera për cilëse, si që është sala për mësim dhe dhomat për banim të mësuzve. Historiku i kësaj shkolle ndahet në disa etapa. Etapa pari takon kohës prej 1927 dhe në vitin 1940. Në këtë etapë të shkollimit kishte numër të vogël të nxënësve, krahasuar me numrin e banorve. Kjo ndodhi pasi që në këtë kohë mësimi zhvilloi në gjuhën serbokrate. Në etapin e dytë i takon periudhës 41-45. Në vitin 41-42 për herë të parë në Glogovs, tani Drenas, hapet shkolla me mësim gjuhën shqipe. Në këtë kohë ndihmë të madhe për mësuesit të ardhur nga shteti nga ëmbël Shqipëria. Mësuesi i parë nga Shqipëria, Saudin Spahiu, hapi klasën e parë në mësim në gjuhën shqipe që atëherë numëronte 30 nxënës.
Mësuesi i dytë ishte Shaqer Bujupin nga Arllati. Më vonë për shkak të ashpërsimit të luftës së dytë botërore mësimi ndërpritet. Etapa e tretë takon viteve 45. Karakteristike kësaj etape është për herë të parë regjistruan edhe vajzat shqiptare. Në vitin shkollor 49-50, në kotrët e kësaj shkolle hapet një paralele e gjimnazit turt, të quajtur Pro Gjimnaz, me 23 nëzënës shqiptarë. Në mungesë të mësim dhëmëzën e për shkolla Shqipe, në mësim klasorë nëzënësit i kryen maturën dhe ullë dhe u dërgu në për seminare kurse pedagogjike për të përgatitur për mësus. Gjenerata parë që mbaroi mësimin fillor 8 vjeqarë, në këtë shkollë ishte në vitin 53-54. Vit me rëndësi në këtë institucion ishte edhe vitin 64, ku mësimi kalon në ndërtesën e rrë ku edhe gjindë mitani. Objekti i ri plëtson të kushtet për punë me procesin edukativ arsimor për 650 nëzans, me 22 paralele me 2 ndrëjime. Kjo shkollë, për atë e parë në komunën e Drenasit, që ishte 8 vjeqare, qenë nga vitin 1953-54. Kjo shkollë ka pasë edhe paralele të ndara në Bajic, në Poklek, në Krajkov, Qikatov, Të Re dhe Globar. Etapa e katërt përfshin vitet 81-91. Këtë etapë karakterizojnë demonstratat e mëdha për Republikën e Kosovës. Pasi e këto demonstrata, regjimi atëherë i quajtur si kundrarevolucionare dhe separatiste, procesi mësimor ndërpre, filluan diferencimet e politike të punëtorëve të arsimit dhe të nxënësve, dhe patit të suspenduar e të burgosur ku njëri prej tyre që vujti dënimin është tani në mesin tonë. Etapa e 5 nga viti 1999. Etapa 5 karakterizohet me pavarësimin e shkollës Shqipe nga plan programit të sistemi socialist dhe aplikimi plan programit mësimor të Republikës Kosovës. Kjo periudhë ishte me plot ngjarje duke filluar me uzurpimin e lokaleve shkollore, me ndërprerjet e mësimit deri te lufta lavdesh me ushtrisë shqiptare të Kosovës, që rezultoi me qëndrimin e Kosovës. Njëri ndër shumë të tjerë që dha jetën për qëndrimin definitiv të Kosovës është edhe gjeneral nën kolonel Rasim Kiçina. Tani i shpallur hero i Kosovës, ku bënë 3 vjet ku kjo shkollë mban edhe këtë emër në ndera të Kanarit. Kjo është historike kësaj shkolle në për etapa, në pikat shkurta, ndërsa tani festojmë 88 vjetorin e hapjes së parë të shkollës dhe 74 vjetorin e hapjes së parë të shkollës Shqipe. Që nga hapja e parë e shkollës Shqipe deri më tani kanë dalë shumë gjenerata, si mësues, profesor, doktor, magjistër, doktor shkencave e tjerë. Kjo shkollë, në pas të kohëve që ka pasur nëpër kohë, ka treguar gjithë rezultate të mëdha në gara, si në tutori dhe në lëndë të shkallësisë. Në këtë vit shkollor, për shkak të renovimit të shkollës të investuar nga Unioni Evropian Jomi, procesi mësimor ka filluar me 1 muaj vonesë, por folë stafet e kualifikuar që posedon kjo shkollë dhe duke punuar edhe ditëve të shtunë, kemi arritur që planin e parashikuar të realizojmë paraversit në plotni. Për pas këti investimi, falenderim të posaqëm në institucionin kemi edhe në tërmonin të rektore Altade, cila nga ka ndihmu materialisht për ta përfunduar edhe ngrojen qëndrore. Sa i përket sistemit arsimor, gorat kombëtare në lëndën e kimisë në shkollën Mehmet Akif, nxënës të shkollës tonë kanë zënë vende shumë të larta ku shkolla jonë mori medaljën e artë. Në gorat e inteligjencës në nivel të Kosovës, nxënës tonë kanë shkuar deri në fund ku shkolla jonë ka fituar një certifikat arritjes të quajtur Eureka. Edhe në lëndën e kulturës fizike kemi pas suksese të konsiderueshme. Në atletik, vendi i parë në klasmonin e përgjeshëm në nivel komunal në krosin vjeshtor dhe pranverorë. Futbol, vendi i tretë. Volleyball, vojzat, vendi i parë. Handball, vojzat, vendi i parë. Handball, djemë, vendi i parë. Gjithësirë vendi i parë në klasmonin e përgjeshëm në nivel komunal. Në gora regionale kemi këto rezultate. Volleyball, vojzat, vendi i dytë. Handball, djemë dhe vojzat vënë i parë në regionin e Prishtinës. Tani, në fund falenderoj nxënësit, arsimtarët që nuk kursyen asgjë në këto sukseset shkollës tonë në aktivitetet tjera mësimore. Në fund të gjithë punëtorëve edukativ arsimor, nxënësve, të ftuarve dhe posaçërisht familjes së heroit të Kosovës Rasim Kiçina, ju uroj ditën e shkollës. Faleminderit shumë. Aftojmë drejtorin e shkollës, Drejtorisë Komunale të Arsimit, zotrin Sadik Tahiraj, që ta merë fjallën. Shumë e respektuara familja Heroit Kombit Rasim Kiçina, të ndërura familje të dëshmorëve,
të nderuar Sokol Goshani, përfaqësuesi i Altradës, të nderuar prindër, të nderuar veteranë të arsimit, të nderuar mësimdhënës të dashur nxënës. Për ju dhe për ne sot është kjo ditë e veçantë, se po festojmë ditën e shkollës në shkollën më të madhe në komunën e Dërgasit, ku po vlerësohen edhe sukseset dhe të arritjet e kësaj shkolle, pavarësisht vështirësive të mëdha që i keni me numrin e stëng ngarkuar të nxënësve në përklasa. Për ju mësimdhënës të nderuar, për ju prind të nderuar të dashur nxënës kam dy porosi. Si drejtori i arsimit kërkoj nga ju që mos të pritni nganjëherë nga Drejtoria Komunale e Arsimit apo Ministria e Arsimit, por të shfrytëzoni autonominë juaj që e keni për të folur jo vetëm në ditë feste, por çdo herë për luftën e lavdishme të ushtrisë shëndetare të Kosovës, për rënien heroike të dëshmorëve të kombit, ku pa këtë luftë, pa këtë rënie heroike të dëshmorëve të kombit, nuk do të kesh mundësi as të feston, as të korr me suksesin në arsim. Porosia e dytë e imja është kjo. Simulans të nderuar, prind të dashur nxënës. Keni një bashkëpunim të sinqertë dhe të përhershëm, sepse sot i duhet më tepër se kur cilësia në arsim. Pani bashkëpunim të sinqertë dhe të sinqertë në mes të prindërve, nxënësve dhe mësimdhënësve, suksesi dhe cilësia në arsim nuk do të ngritet aty ku dëshirojmë ne. Këtë bashkëpunim e kërkoj të jetë i vazhdueshëm, i përhershëm dhe këto suksese dhe të jashtme që pushimi, vlerësimet që i thallë drejtori i shkollës nuk janë të mjaftueshme. Duhet mendojmë ala më shumë, sepse kjo shkollë është pylla kryesore e Drenasit, sepse është numri më i madh i nxënësve tyne. Ne si komunë kemi investuar në nxënësit qendrore, edhe gjatë vezës do të investojmë që klasët të kenë formën më ndryshe dhe do të mundohemi të bëjmë përpjekje maksimale ta shkarkojmë këtë shkollë nga numri i madh i nxënësve, për arsye se do të jetë më e lehtë puna dhe angazhimi juaj. Në emër Drejtorisë Komunale të Arsimit, ju uroj ditën e shkollës urime dhe suksese të gjitha. Faleminderit. Drejtori arsimit, ftojmë zaven drejtoren që ta merë fjallën. Përshëndetje për gjithë. Për sukseset e shkollës foli drejtori i shkollës sonë, foli për punën e palashme të mësimdhënësve dhe gjithë punëtorët e shkollës sonë. Po këtë suksese nuk do të ishin të plota, po mos të kishim ndihmën e miqve, donatorve dhe shokve e drejt për të drejti nga drejtoria e arsimit të në Drenas, drejt për drejti nga drejtori sa diktajire. Pra ndajnë e shajnë respekti, nga drejtoria jush e shkollës sonë ndajnë mirë njohje për të gjithë ata që në ndihmuar në këtë rrugtim të kyre sukseseve. Ftojmë drejtorin e Kuvendit Komunal të Drejtorisë Arsimit respektivisht Sadik Tahirin që të merë një minjoje. Në vazhdim, ftojmë përfaqësuesin e ndërmarrjes tregtare punuese Altrade, Sokol Goshanin që të merë një minjoje, i cili çdo herë na ndër në ndihmës për punën tonë. Viti shkollor që po përfundojmë, na gjeti me ngroje qendrore që pa dyshim një pun të madhe vëni edhe firma Thermocom me pronor sajt me cinin për cilin jemi shumë minjës për punën e kryer dhe në shenë respekt dhe falenderimi për këtë punë ndojmë një minjoje. Zotë sajt, punën. Në këtë fest e ditës së shkollës sonë, Drejtoria Arsimit me ndonë për të gjithë ata që në një mënyrë u ndonë nga arsimtar tjerë me një të arritur pak më të modhe. Dërsa në këtë rast, ftojmë arsimtarin Skënderi Jupi që të merë një minjoje se pensionohet si mësimdhënës edhe ndonë këtë minjoje. Për suksesin e procesin edukativ arsimor,
nga cikli lëndor. Në këtë vit, drejtoria e shkollës ndon mirë njoje për arsimtarin e gjeografisë Sokol Fejzullahun. Ndërsa për ciklin e urtë klasor, drejtoria arsimi ndonë mirë ljoje për mësusën Filoret Molliqi. Drejtori i përmendi sukseset e arritura në lëmin e kulturës fizike, si ato në nivel komunal, ashtu dhe regional, pra ndaj edhe për dy arsimtarët ndonë mirë johje, për arsimtarin Qerkin Morina dhe Ytber Qorri. Ndërsa, të gjitha këto suksese janë shpërblyer edhe nga drejtoria e kulturës e Kuvendit Komunal të Drenosit dhe nga regjioni, pra ndaj së bashku me arsimtarët e kulturës fizike, drejtorin, lusëm që t'i ndajmë këto minjoje për arsimtar, për shkollë dhe për nxënës. Thamë se nga Federata e Sportit Shkollor Republikës së Kosovës ndajnë minjoje për këta nxënës. Festim Grejqevci. Dorend Hajdari. Drenard Zariqi. Arbnar Gjota. Besian Hasani. Arbesan Smakiqi. Shpejtim Demoko. Aslan Zymeri. Altin Homza. Ftojm kapitenin e ekipit Edmond Hasi. Kapitenit ja ndajmë edhe kupën. Tash fillojmë me mirënjohjet për ekipin e vajzave të shkollës sonë. Genta Muja. Albina Nura.
Edona Deliu. Era Tahiraj. Verona Syla. Rita Tahiraj. Stina Hajdari. Laura Keroli. Edmonda Morina. Marigona Nebihu. Shkurta Zogu. Kapitenin e ekipit Nikolina Franca. Ne erit ja dhurojmë edhe kupën. Këto suksese nuk do të ishin kaq të mëdha, po mos të ishin drejt për drejti puna e palëshve e mësimdhënësve. Prandaj, në këtë vazhdim, edhe arsimtarët Qerkin Morina dhe Ilber Qorri i ftojmë për mirënjohje. Njëherë të gjithë nëzënës dhe arsimtarë, edhe juve bashkëpunëtorë dhe donatorë, në emën të drejtorisë, shumë faleminderit. Dhe këtu përfundojmë me pjesën foliore të këtij programi, duke vazhduar me programin artistik të përgatitur nga nëzënësit dhe arsimtarit të shkollës tonë. Programin e vazhdojmë me poezinë kushtuar heroit tonë Rasem Kiçina, të recituar nga Anisa Demaku. Nga baji sa unë di një zë, dhe unë gjithë qërë majmali, pyesin njerë si të valë që bë, po lufton Rasem Kiçina. Zërës ndale, zërës rrët, po lufton një trim me flet. Nga bajit sa vjen kushtrimi, po lufton a i Rasem trimi. Toka tram dhe toka dridhet, edhe qjeli lëpim plakët. Jo Rasimi kur nuk lidhet, jo Rasimi kur nuk kapët. Si shqiponja i flutron, ndaj nuk zihet zëmër djali. Zot ne jemi në tokën tonë, thiri fort Rasem Kiçina. Amanitin qela baba e kujton Rasem Kiçina. Hasnit nes lënd në shkel, jebe tuan tokën qjel. Kujton fjate në nësadete,
Halal qiri ju koft o bi. Ju kam rritë si zonjt e Shqipes, jetën jipni për liri. Së është legend për e mërtet, ndodhi pram verë në ndjetë e tek, kur bajit sa mori flak, në kam buqu familje plak. Së është kjo toke huaj Serbi, emri saj është nën Shqipëri. Gjithashto, Irza Beçuku reciton poezin kushtuar Rasem Kiçinës. Mos me thoni se vdiq, mos me thoni se nuk është më i miri. E i bukuri nënës është në zemër tashmë. Mos me thoni, kur që luan pjumbat, nëna e di në krarorë. Qelën bëzhuret e gjakut si lulkuqet në dëborë. Mos më thoni se zbjen më rasimi, do e pres të pragu i derës, e a i do të visi gjithë një, si kur fladi pranë verës. Do të visi agimi ditës, zemra e nënës do të vi, interes shumë si rizja djelit, ma gjep si hyni. Mos më thoni se jam e vetme, se kam betur filikat, ha i do t'vi me suk netve, pushkën dhe e barën bishtrat. Mos më thoni se vdicin birë, ha i ka rënë, për nuk ka vdekur. Në rrugë kënë për kushte nisur, do e dirë gjak për të arritur. Se cili prej tyre, kishte malë për atë dhejnë, për mbi të gjitha një dëshirë, ta shtukni në rësire në rënë, që Kosova t'ja dhoje pa më varë dhe e lirë. Mos më thoni, asgjë mos më thoni, a i do t'virisht asë jo ujditës, fshjeni ljotin dhe shikoni lartë, a i është bi pjeshkët e drenizës. Gjojmë këngën Arbërashët, interpretuar nga kori i shkollës. Në te kujbar dha qajnë fluturim, si kënga jom pjot ma. Këndojnë nga larë me dashurim, o jarë përri. Recitan Elvis Demaj. Pritni! Pritni më në herë! Kush ju thamër? Pritni! Kush ju thamër se neve në kam dha? Mos ju besoni atyne! E kanë me hine! Po unë mërë jam Agim. Agim Ramadani jam! Shikoni mirë! Shikoni, unë vetëm sa lashkër adakur, e vrapova arave të dukagjinit, pas shokëve të mi. Pritni më lepë kush ju tha,
Kush ju thamë, more, se ne kemi pëtek. Mas ju besoni atyre, ata ju rren. Unë jam Sali, Sali Qeka jam. Shikoni mirë, shikoni. Unë vetëm i kosita, livadhet, edukacinit, edhe më synën shpat tijeve të kosharës, që të pushojnë në hinë e lisave me agimin. Pse s'pe besoni? Pse s'pe besoni? Shikojnë e dheu. Ky është dheu i valit tim. Me këtë dhe, ju më mbuluat. Afrohën i e merë një herë, s'ka parfum Evrope. Ka erë tjerëse, e gjakë. Arë gjakë i bive të ujë. Afrohën i mos të dutni. Dhe e Kosovë është. Kush ju tha se nuk thehet? Unë jam Fadili, Rifati, Rasimi, Bashkimi Edukacini. Ne jemi lulet e kosharës. Ne edhe në thiri Sali Qekaj, ndihmojnë e agimi që ta thiri kufinin a tha. Dhe shku e thym, tash po pushojmë në Lisa. Por gjallë jemi, gjallë këtu në mes të livadit. Do t'jemi sa të këtë bjesh kemale. Ne nuk vdicëm, asë nuk uvram. Ne vetëm u përgjakëm që të dukemi më të bukur. Ne u futëm kanë, sepse kanga jeton më gatë se ne. Jetë e kemi kanë. Ne do t'jemi në tere dhe sharkisë. Për ne do t'rajnë të parat, defat, në lahuta do t'knojnë për ne. Pse s'pe besoni? Pse s'pe besoni? Po ateshet njëri, ateshet njëri, e po s'ka njëri, pa qa. A e pretëm pranverë, që ta bëjmë dasme në malë. E pretëm, sepse vetëm në pranverë para huvet. Sepse vetëm në pranverë para mbinë. E ne, në pranvera u dhën farën, dhe ja ku jemi, jemi rritë, jemi pa Lisa. Ne, qëtë pranverë do të lullëzojmë që të freskojmë shpirtin tuaj, me aromën tonë, qëllë, do të jemi këtu duke freskuar shpirtin tuaj. Sepse ashti unë kur nuk kalbet, ashtë shpirti unë kur nuk do të qëtësohet, për të njësa ju, do të vazhdojnë të jeni të ndarë e të përqarë. E harut luftën me shke, harut, harut se ne i tërë dhëmë qakur dhe në një poshkeni mbja manetin tonë. Mitrovicën, ku e litë, qysë për qysën datë me shkja, ju ka hyllë akmi e në baltë, qohë, qohë, o komandant, Akim Ramadani, Sali Qekaj, nalu, shtrëngoni atë dartë, rokë një armët me plisat barë, leta shuhinë, se si të shmurë qojnë, kur atë dheja u ashtë në rëzikë. Gurtë, pas kanë levizë. Pëllu hatën. Ne të vdekurit, nuk u qojnë të jojmë shkelin bitru pa tanë. Sepse, në thyën eshtrat. Qahuni, aso kone dhe mi, qahuni, sepse ju e një krushit e ngrirë dërmane, që u asallët nusën me kunorë. Ju, jeni kudo, në të cërime në zogut. Në gërgullime në pronit, në syri në Shqiponjës, ju e një roje pjeshke. Tash, po kthej në ngropë për në time, e ju, afroni mërë nëse cilin ka pak dhe, i mirasht dhe Kosovë, dhe thoni, në falë Kosovë që zbam kur qa për tjo. Veruna Zikaj dhe Krenari Roce recitojnë poezin A Shqipëri. Sot dua të dal nga ashti, të bëhëm krisma jote, shtiz flamurit, murojën i mxavjes, në lërlindjen tënde për njemi lindjesh. A Shqipëri, e imja dhe dheri, një qim vjetë vonë, njemi vjetë malë. Së tua të dalë nga deti, ti i thë borkat e tua, për në torin tëmë, ti du muret e
Shqipëri, jug e veri, një cim vjet, gjeri, një mi vjet shkëndi. Ah, Shqipëri, djel e shi, një cim vjet jet, një mi vjet shtet. So dua të dal nga vulkani, të bëham shpendyr. Ti kujtë të flakërun netët, për frimlingen të ndë plot dolë. Shqipëri, tu pëfsh akruj në zofe të marë, mu pëfsh i liri pa kufi me lënjon. A Shqipëri, bim e hi, një qim vjet folje, një mi vjet atë dhe. A Shqipëri, bim e hi, bim gjoku, hi oshte. A Shqipëri, breng e ma gji, një qim vjet lëndrim, një mi vjet u vetim. Së tua të dalj nga vulkoni, ti rje kohërave tua, ti djegoj që të flakëroj net për frimërjen tënde plët doll. A Shqipëri, kuq e zi, një qim vjet rritje, një mi vjet pritje. Në vazhdim të gjojmë këngën, s'kam kujtu që am gjem pran vera, interpretuar nga Hazir Jakupe. Si nuk fote,
Katlen Kryezio. Kam shumë shpresë te Perëndia, të mos mbes me kështu Shqipëria. Po të ndërtohet, të lulëzohet, bashkimi e vëllëzëria, e njerëzia është shpëtimi. E lumë kush arrin, paj, do të vi që Shqipëria të ndërtohet, e legësia të mëllkohet. Vëllëzër Shqiptar, kemi në mes tonë shumë marmit që të rratar, po s'do të thot që s'ka mas gjenë dorë, po me më dhejnë me të qeshur dhe munduhem për botë, po edhe botë duke qeshur me thotë, munduhej kotë. Tokë, zënë të rratar e të babes dhe zotit dhe me në dhenë, kur mos pashin pjesë, hish një dorë, hish një dorë e mos u bëni të rratar se me vëndë të dependojni. O edhe ju, ofë qinë të babesë, mos bini në atë pjesë, se Shqipëria nuk ndërrohet. Jo, nuk ndërrohet. Vy e një shqiptarë, se keni parë dhe më parë. Po lini marëzit, e mas luani me kufi që të keni miqësi. Pse jo, edhe dashuri. Vëllëzër shqiptarë, ti marrim drunjt, se sështë kohë e madhe, ta një linjë një dritë, të shkruajnë gjuën tonë, kombin të ndryqojmë. O malet e Shqipërisë, o fushat të lullzuara, gjithë një këtë kam pritur, që flamurit të valoj i lirë. Poezin shkolla ime reciton Rinar Zekaj. Dita e shkollës, me këndval e poezi, jemi mledhur po festoj, me flamur e stoli, sot është dita shkollëson. Këtu mësova ABC, këtu i mora hapat e parë, këtu mësova duka kultur, dhe u bëra djallin barë. Sa vlirë kita putë shaplakun, o i shtrejta i me shkull, dhe më shumë vlirën të ashtar, një shtatore në oborë. Êshtë shtatore a rasim kiqinës, që i përkullemi me ndërë, lavdi veprës komandantit e kujtojmë krenarë për herë. Më pas, vazhdoj me poezin kushtuar nënës. Lotët e nënës reciton Rigina Gjemajli. Mi piskam tokën kalpundun, kërkon shqipja djem të humbur, nana tret jadis përgjigjet, zemra nanës flok po digjet. E kur në ljokja i qandë birit, shkrep rufeja në kumë qelit, reht e zeza nisin tërbohen, breshën ljotë është mi dhe i shohen. Thirja në nës tërqet mishin, turma e saj farë djek shpirtin. Thirja në nës të fudgjallë dhe, falë marë birin anës, falë marë kuje. O shqiptar që atë shumë vujte, ne mën zotit po të bëj një dutje. Nëse ndodhesh në kunxhall, thoja birnanës, thoja veç një fjallë. Falj me nanën, po është madhin zatë, e mos e letë mbytun ljatë, se i shkoj mohti veç me vaj, shja lotin së të saj. Ora sin kiqina, paj nëse je gjallë për gjëgjothirjes, mos ja kthe në ljokë shpinën. Këngën kushtuar mësueset, interpreton Artjola Bazaj. Në mendë e vogël
interpretuar nga nxënësit e klasës së 6. Thonë se me vaj ka marrë në jetë. Thonë se atit një bush ka shkrim. Thonë se me nisa të mali që jam kësuar. Thonë se me arën të shmurja po kësuar. Thonë se kjo arën të represa ka jetuar. Thonë se të tre për atë dhe jam fjuar. Një krisë, ditë që e rëdha një jetë. Një krisë, ditë që u përnuar. Një krisë, ditë që u fjuar. Me kriz në luft shkruva. Me kriz më luftën e fituva. Me kriz u fjua. Krisma u për emri im. Të lutem, a ke emër? Dëshmur. Profesione? Luftetari liris. Datlinja? Qemër keni jo? Shterem. Ajo është datlinja ime? Të lutem, kuj ke duart? Duart e mija janë duart e tua. Të lutem, kuj ke syt? Syt e me, janë edhe syt e tua. Të lutem, a ke qëmë në sy? Asnat e astit, ja pararoj jute. Të lutem, prej ku e me të sheshen? Sheshen e manë nga ty, me ta fali ty. A friksoshe vete? Frika cakët, nuk ka faci. Prej ke shtëpi? Shtëpia ime, është në flamur. Ku e ke fushkën? Fushka ime është lopë ty. Ku e ke shukët? Shukët i kam në borën të shmurës, ku flamurën për lujë. Të lutem, e shka është shini? Në arume në lirisë. Nësa atë dhejët i dhe shumë gjakë. Nisu harë për ty një peri që të shpia në prekaz. O, tip! Hej, tip! A për më të gjakë? Ti ure ti, të se shtetë po përgjume. As fush, as mal, o, gëgëllë. Po në ato, su te që më përgjume. O, po që jo që prekë. Ti, që së ngove me gjakë shqiptari. Ti, o hija e notës, që jetë e ma fike. Kjo është dita ime. Kjo është dosë ma ime. Apo të qënë këngën time? Liria po vjen, e unë për gëzaj. Me mua janë të gjithë. Këtu dhe ku të që kap njëzë? Edhe ata që të lindin, edhe ata që të lindin. Dos ma ime, kënga ime. Emrin mos më vërësmi. Pari se zë, floka se tjek, as sot, as nesër e as ku. Her hy në vartë poetit, e her për portret. Diku një histori me shoka më përpjek, një kriz për përjetësi. Gjoku në flamurit tem, ku shtremi liris. Kalova Gjeravic e Qyqavic dhe Uasova. Që të ma përkujtoj se këtë dhej, për këtë dhej, voder dhe gjak. Se atje, atje ta shqyjnë me topa. Se atje gjokësin varja bajnë Kosovës. Se atje trimat vdesin që të mos vdes Kosova. E ne kemi lanë vetëm. Shikoni o njerës të mirë. Në plisë Uasova, dheon që i vije era barot me gjak. Në plisë Uasova, që t'ua progjitoj se nga do që të shkoni. Ku do që të vini, sa herë që të zgjoheni, ky dhej u thret, ky dhej u pret, ky dhej u don, sepse është amaneti që nuk shkilet. Shikoni o njerës të mirë, në plis Uasova Kosove dhe nishanave të Bajramcurit. Në plis Uasova Kosove në etnike të Naimit, edhe Albanin e Bukit Nasim Galicis, buletinin e Bacis Is, Kaçanikun e Idris Seferit, Rekën e Keqe, Tajizekës, Prekasin e Tahir Mehes, Ademja Sharit, Kejt ka pata Uasova, vetëm e vetëm që të shumadhen me ta, vetëm e vetëm që t'ua prokujtoj se për këtë dhe, po dhe erë dhe gjak. He vlasni tanë, motra tona, kryet bajlon për këtë dhe, edhe nështë ti kush ka vdek t'u ikdu ngoj, prindit tanë, kanë ditë të knojnë, afroni, o njerës mirë, që malëni me dhejon e kushtrimit, Zahides, Blerimit, Ademit, Rasimit,
shmalluni me shpirtat e tyre të shejt, dhe nda që i gëzojnë, nda që i vajtojnë, por dijeni se ky dhe është ujitën me gjakun e tyne, e ky dhe emnin e ka Kosovë, e ju si të dodi. Në vazhdim do të dëgjojmë këngën Në Prizren, më të bukurin vend, interpretuar nga Katrina Demaj. Qetikut, qaku im do të jetoj,
që flamuri i lirë të valoj. E ti lëke më së mërzit fare, si lëke të bëkre nare, për këtë vendin një nëne madhe. Kështu lëke ka trimëria, se pa gjak sfitak të ria, për asimin general se të përshkruan historia. Zbukuruar edhe më tej programin e shkollës, vinë nxënësit e klasës së parë me recitalin Shkronjëza Floririn. Shkronjëza Floririn, në unis me natë, në unis me shi, me fesin bi shpin, e me një zjarë në gji, vëllë shkesh në fes, shkesh në zemër vëllë, në fes kishte shkronja, e në zemër zjarë, dhe s'ka i stodri, bëllë të shkronja bi shpin, ishin me dhe hinde, jetë o shi marim, si një duf me fjutura, Yeah.
dhe disha të bëja një përshëndetje të veçantë për këshillin organizativ të shkollës, veçanërisht për arsimtarin Selman Mulaj dhe Sherif Bajraktari që bën një punë të paljohshme për ne. Në emër të gjithëve nxënësve prej klasës të 9, ju falenderoj deri në prjeci për hapat që na dhatë për të vazhduar më tej në shtigjet e jetës. Ju falenderoj edhe një herë juve arsimtar të nderuar. Faleminderit për prezencën tuaj dhe miru pofshim në festat të tjera.